Por është duke u zhvilluar censi i shpendve, ne do të kemi edhe informacionet pas pak, ndërkohë që këto janë disa nga pamjet që kanë britur në redaksin ton, nga kolegu ynë në qarkun e Vlorës, Arman Xhelili, ku duhet theksuar se në pothuajse shumicën e qyteteve të vendit, prej disa ditësh ka nisur censi i shpendve për të pasur një ide të qartë, si nga Laguna në Vlorë, por edhe në qytetet e tjera. Më shumë detaje do të japi kolegu Armand Xhelili. Përshëndetje Mandi, prej sa ditësh ka nisur censi i shpendve në Vlorë dhe nga informacionet që ke marrë si është duke ecur deri tani edhe numri, apo më saktë numërimi, i thonë ndryshe i shpendve në qarkun e Vlorës. Po, për shëndetje, në fakt kam buruar censi i numërimit të specieve, censi dimërori i numërimit të shpendve në laguna të qytetit të Vlorës, ka zgjatur për rreth 2-3 ditë në të cilën jam bërë një numërim shpendesh në lagunën e Nartës, lagunën e Orikumit, por edhe në atë të Butrintit. Në intervistën të cilën kam realizuar me specialistin e zonave të mbrojtura në Gjipi Solaka, i shprehet se në lagunën e Vlorës ose të Nartës numërohen 11.000 shpend, dhe të tjera që janë 20 lloje të ndryshme. Pra, ajo çka ka bërë është që ka, në këtë periudhë të vitit kanë ardhur disa lloje shpendësh të cilët nuk vinë në 12 muaj viti, por janë sezonale dhe ky census i shpendëve dimëror, në të cilën janë çafka e përhimte e bardh, por janë disa shpendë të tjera, siç rrosa në të cilën tashmë vinë në këtë periudhë viti. Ndërkohë që për sa i përket asaj në të cilën është thuajse në habitatin e vet, janë flamingo, të cilët sikurse kemi parë edhe në pamjet, në të cilën un kam nisur sot, por edhe në ato që kemi realizuar edhe më herët, flamingot janë ato të cilët durojnë një spektakël në lagunën e Nartës. Ndërkohë që 11.000 shpend janë të numëruara, 20 lloje të ndryshme në lagunën e Nartës, 1.300 shpend janë të numëruara në lagunën e Orikumit, ndërkohë që 3.300 janë atë në të Butrintit. Megjithatë, specialisti i zonave të mbrojtura Hysulaka i shprehet se këto janë shpend të cilët janë sezonal dhe vinë sezonal disa prej tyre, ato të cilat nuk janë në habitati, sikurse është flamingo, ndërkohë që pelikani kaçurreli, i cili vitet e fundit ka psuar një rritje të numrit të tyre dhe sidomos duke u pozicionuar pikërisht në lagunën e Nartës. Por që problem betet dora e njeriu, gjuetia e palishme e cila herëherës dëmton në shpend të cilën ndodhen në lagunë, si dhe gjuetia e cila qoftë nga njeriu apo edhe nga zhurma në cilën ato treme dhe larguar. Me gjitha të, si pas Hysulaka, është një numër i konsiderueshëm, në të pakten edhe me moratoriumin i cili për vite më herët, ka ndikuar në shtimi dhe në numri më të lartë të shpendve, sidomos në lagunën e Nartës, e cila është një dhe laguna më të rëndësishme në teritorin e Shqipërisë. Po ta krasoj me një vit më parë, apo dy vite më parë, kemi rënje të numri të shpendve apo specieve në zhdukje, Mandi? Jo, në fakt kemi një rritje më të shumë se vitet e kaluara. Kjo ndoshta edhe për shkak të moratoriumit, sikurse e përmenda, por edhe disi ndërgjegjësimi. Të paktën në vitet e fundit në qytetin e Vlorës përpos shpendëve ne kemi dhe gjallësa të tjera, të cilët më herët ishte kurioziteti i madh, shikoj siç është foka detare, por ndërkohë që sidomos janë breshkat e detit, fokat në cilën janë shfaqur në zona në cilat janë habitatin e tyre ose ku kanë gjetur dhe teren, siç është zona e Karaburunit. Krahasuar me vitet e kaluara, kemi një numër të lartë shpendësh, megjithatë ende nuk është zhdukur totalisht gjuetia e palishme, qoftë në det apo edhe në lagunë për shpendët apo edhe për peshqit, të cilët herëherës kanë ndikuar edhe në paksimin e tyre apo në largimin e tyre për të larguar nga territori shqiptar për shkak të gjuetisë apo edhe zhurmave në të cilën e shkaktuar hera herës. E qartë. Mirë Mandi, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që na përcolle nga Vlora. Do të jemi në të tjera lidhje të drejtë për drejta me ju nëse do të ketë zhvillime.